Dhe Salloj është kaderi dhe ka gjë që e ndryshon kaderin. Kaderi është caktimi i Zotit, ose programimi që Zotit i ka bërë jetës në këtë botë. Pra çdo gjë është e programuar nga i madhë Zotit. Dhe nuk mund të ketë diçka që ndodhë, po nuk që e parashikume dhe programume nga Zotit, ose si shtemi në gjuhën popullore e shkrujt me prej Zotit, pra e caktu me prej Zotit. Sepse nuk mund ndodhi në mbretërinë e Zotit, a diçka që është jashtë dëshirës, vullnetit, apo diturisë ti. Dhe kur themi kaderi, ne duhet kuptojmë katër gjëra. Duhet kuptojmë dijen e Zotit të pakufishme. Duhet kuptojmë shkrimin e Zotit të dijes së tij për çfarë ka të bëjë me njerëzit. Duhet kuptojmë dëshirën dhe vullnetin e tij, që ajo që ai ka ditur dhe ka shkruar të ndodh, dhe duhet kuptojmë se çdo gjë që ndodh është e krijuar prej Zotit. Nëse kaderi kuptohet në këtë mënyrë, atëherë kaderi është shumë i thjeshtë. Zoti ka ditur dhe di gjithçka. Këtë që Zoti e ka ditë se çfarë do të ndodhë, si do të ndodhë, e ka shkruar. Dhe këtë që e ka ditur dhe e ka shkruar, Zoti dëshiron që të ndodhi, dhe në momentin që ndodh, Zoti e krijon. Ka diçka që është jashtë rregullit këtu? Asgjë. Këtu s'kemi as, si më thënë, detyrim dhe imponim, po s'kemi as, si më thënë, diçka që është jashtë kontrollit. Kush nuk beson, për shembull, nuk beson se ja imponoi Zoti që mos besoj, apo ai nuk beson se Zoti e ka ditë që ai nuk do të besoj, dhe e ka shkruajtur që ky nuk do të besoj, dhe Zoti do që ky njeri që Zoti e ka ditë që nuk do të besoj, mos besoj. Kush e ka fajin nëse dikush nuk beson? Zoti apo njeriu? Kush e ka? Zotë e ka fajtë. A një ka shkrytë. Robë e si pa fajtë. Qa kuptimi varë? Varë të konteksti. Edhe njerë të shpjegoj dhe leze. Zotë i madhë dhe gjithë shka. Edhe që kjo do të besoj, edhe që kjo zdo të besoj. Në vitin 2018, Zoti e ka ditë që ky do të besojë dhe ky do të besojë. Dhe këtë që Zoti e ka ditë e ka shkruar. Dhe këtë që Zoti e ka ditë e ka shkruar, dëshiron Zoti që të ndodhë. Dhe kur ndodh, Zoti më dhe krijon. Ka faj Zoti? Zoti ka shkruar atë që ka ditë. Pa nuk ka thonë Zoti, filoni, jo, këtë ky nuk do të besojë, dil këtejti. Filani, këtë do të bëj besimtar, dhe pas të ka bo shkrimin. Zoti i madh ka ditur gjithçka, çfarë do të ndodhë dhe si do të ndodhë, nga aja e kësaj bote deri tek gjëja e kësaj bote. Dhe këtë që Zoti e ka ditë, çdo gjë në detaj, edhe pema, edhe gjethi i pemës, edhe ai uji kur lëviz në pemë, edhe gjaku kur lëviz, çdo gjë është e shkruar. Këtë që Zoti e ka ditë, dijen e tij absolute, mbi se çfarë do të ndodhi në këtë botë, Zoti e ka shkruar. Ku? Çfarë vendi? Lauhul Mahfuz. Dhe këtë që Zoti e ka ditë dhe e ka shkruar, dëshiron ai që të ndodhi ashtu siç e ka ditur dhe e ka shkruar, dhe ndodh ashtu siç e ka ditur dhe shkruar ai. Ku është problemi? Ka ndonjë problem? Plani i Zotit, e shkruar për Zotit, po Zoti i madh i ka lënë njerëzit të lirë. Pse Zoti e ka ditë se kush do të besojë e kush do të mohojë, ky më nuk është faji i Zotit. Pse Zoti e ka ditë se ky do të besojë dhe ky s'do të besojë, ky nuk është problemi i Zotit, ky është problemi i njerëzve. E qartë? Pa Zoti me të vërtetë ka shkruar gjithçka, po Zoti e ka shkruar në sajt të drejtësisë. Zoti ka shkruar atë që është e drejta, si do të ndodhë me gjërat. Po mirë, ka një pyetje këtu, atë ku është kuptimi që është e shkruajtur në? Përderisa Zoti pas ka shkruar gjërat që do të ndodhin, pse duhet shkruar?
sepse nuk mund ndodhi në pushtetin e tij diçka e paditur prej tij. Amo ne e dim shumë mirë që Zoti nuk bën padrejsi. Wa ma zalamnahu, nuk kemi bërë padrejsi askujt. E qartë. Tani nëse dikush nuk beson, ka faj Zoti apo s'ka? Kush e ka faj? Bravo. Po Zoti e ka shujtë, Allah, që ki mos a zjedhë drejtë. Allah e ka lënë dorë ti. Ka thënë Zoti në Kur'an, wa hedejnahu nejdejn. Çdo njeriu ja kemi sqaruar të dyja rrugët. Çdo njeriu. Ose rrugën e cila është e vështirë, po që e çon në xhenet, ose pra rrugën malore ka thënë Zoti, Aqabe. Ose rrugën e cila është rrëpirë, po që e çon në xhenet. Pastë robi, njeriu i cili zgjedh, thot Zoti në Kur'an, "Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur." Thuaje të vërtetën që ka ardhur nga Zoti yt. Kush të doj të besoj e kush të doj të mohoj. Dhe thot Zoti xhellal xhelalu në Kur'an, "Wa law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an." Po të dëshironte Zoti, do të kishte bërë gjithë besimtarë. Po çfarë? Po s'ka dash Zoti. Po çfarë ka bërë Zoti? Është tërheqës. Nga pjesa e dëshirës dhe vullnetit njerëzor. Pse e din Zoti, është Zot. Po pse e ka shkruajtur Zoti? Sepse është Zot. Po pse ai do që kjo të ndodhë? Sepse është Zot dhe s'mund të ndodhë asgjë e paditur prej tij në krijim. I vetmi problem që mund të lindë si problem në këtë çështje është hadithi i errësirës dhe hadithi i grushtave dhe hadithi i listave. Tre hadithe që kanë nevojë për komentim në këtë temë. Hadithi i errësirës dhe dritës, thot Zoti ju paraqit shpirtrave. Kush e çdo shpirt që e zuri drita e Zotit në këtë botë është besimtar. Dhe çdo shpirt që nuk e zuri drita e Zotit në botën e shpirtrave, po mbeti në errësirë në këtë botë është jo besimtar. Ktu ka pyetje. Pyetja kush është? Po mirë, atë që e ka zonë drita, e ka zonë drita. Atë që se zuri drita, çfarë ka i faj ka ai që sot është jo besimtar? Po madhe përgjigjen i fort. Ta gjem a bibi, një sekund. Ta gjem, se thot për mendimin tim. Po mirë, okay, jenë regull, ti qështin e kaderit e ke kuptu shumë mirë, deri këtu. Ta një vjen dikush ty dhe të pytë, por thot, kam gjetë një hadith që thot puna e dritës. Kërë zuri drita u udhëzu. Ati e në botë në shpirë, dhe me zdim që ka nëdhë atje. Kë nuk e zuri drita, mbeti në rësirë, në këtë botë është i pa u dëzumë. Ta një thonë, unë qëfaj ka mund që atje lartë së mëzunit drita për mëzunit në rësina? E njëta pytje e vlen dhe për atitin e grushtave, të Zotin mbush një grusht me shpirtrat, të këtajnë për në gjenet e zdu të jati për askënd, dhe mbush një grusht dhe të këtajnë të gjenemi dhe zdu me jati për askënd, dhe të kushtot, po mi qëfaj ka mund së më ka zona i grusht i gjenetit, po më zonë i grusht i gjenemit. Kjo është pytje. Pytja tret është pytja listave. Pergamenet e sratë samë, një ditë nëzori një tip pergamenit madhë, ta kjo është lista e banorëve të gjenetit, emrat e tyre dhe babalarve të tyre dhe fiseve të tyre. Dhe pergameni për disa sekonda u zhdu. Pas e nëzori pergamenin tjetër dhe tha, kjo është lista e banorëve të gjenemit. E tyre dhe prindrëve të tyre dhe fiseve të tyre dhe u zhduk. Tërë qaj ka mund thot dukur që më ka fut e me këtë lista për gjithë. Për të treja këto tre hadithe, në kader ka një përgjigje. Drita, grushti dhe lista ka zën ata që Zoti e dinte se do të zohen. Ersira, grushti dhe lista ka zën ata që Zoti e dinte se nuk do të zohen. Se Allah nuk bën padresit. Dhe çdo gjë tek Zoti është me drejtësi dhe me merit dhe me mirësi.